që politika pra të pastrohet nga drejtësia, sepse kjo është e vetmja mënyrë që ne të fitojmë. Jo, nuk thashë këtë gjë. Po, nuk thashë të pastrohet nga drejtësia, thashë që ndërmend, po. Jo, po ka rëndësi se është rëndësishme në atë që do thoni ju se kuptoj ku në cilën logjik të shkoni, kështu që më citoni drejt. Ok, çfarë thatë atëherë? Mund ta sqaroni që ta sqarojmë edhe për qytetarët? Thashë që ne nuk mund të përfitojmë nga proceset të montuara për të liruar skena opozitës dhe për të pretenduar që të marrim role drejtuese në opozitë. Tani është tjetër gjë drejtësia dhe tjetër gjë proceset e mandatit. Dakor. Tani, nëse janë të munduar apo jo, kjo mbetet për të parë nga drejtësia. Duhet të distancoja punën e SPAK-u dhe GJKO-s nga gjykatat e posaçme, gjykatat e zakonshme. Se këto janë është gjykata e posaçme që është ngrit enkas për këtë punë. Gjykata e zakonshme që dënoi Salianin, për mendimin tim, është pa dyshim, shumë e dyshim, sepse është hera e parë në 34 vjet që një gjykatë zakonshme gjykon një deputet të detyrë. Po ta lëm pak më njëan dhe të fokusohemi ke këta që janë subjektet të SPAK-ut. Tani, pa dyshim që nuk gara nuk kapse të jetë duke na hequr neve liderët politik që kanë udhëhequr tranzicionin 34 vjet. Po gara do të jetë politike, sepse me të drejtë zonja Mehmeta përmendi çyrben. Tani si mund të kandidoja unë në Durrës në 2021-shin përballë çyrbes, e cila kishte me vete grupet kriminale. Unë nuk do shkoj automatik atje. Unë do të shkoj me një program me disa propozime. Prandaj mua më duhet që SPAK-u ta marrë çyrben për veshin, grupet kriminale të çyrbes që sot janë në Dubai apo janë arratisur diku tjetër, Edi Ramën që i vendos ata në listë, Ilir Metën që ka grupet e veta, Sali Berishën që dilte me grupet e shpëtimit të votës. Pra, ti pastroj, ta pastroj politike nga këta që nuk e fitojnë me ide edhe me programe dhe të kokoroj unë me zonjën Mehmetaj, me të rinj të tjerë, të cilët nuk vim me grupe kriminale, po vim me ide. Ky është roli i SPAK-ut. E dyta, pa dyshim, rotacioni nuk duhet nisi nga opozita. Ne vetë kemi besuar ke SPAK-u që në 2019-ën. Dhe ju e mbani më se keni raportuar ditën e parë fare të punës SPAK-ut, ne kemi çuar një dosje ku ishte ministri Ilir Beqa, i cili sot është në burg. Kemi çuar edhe një 5 dosje të tjera. Njëra për këto ka qenë për inceneratorët, e cila është pasuruar më pas nga LSI-a. Kemi çuar dosje të tjera për Edi Ramën, për oligarkët që punojnë me Edi Ramën, për Eron Velin. Pra ne besojmë që puna kryesore e SPAK-ut duhet të jetë tek qeveria për shkak sepse është më urgjente vjedhja që ata na bëjnë. Pra, roli i SPAK-ut aty mund ta pengojë vjedhjen. Por tani kur vjen puna tek ata që kanë vjedhur, ne nuk mund të themi që shiko arresto vetëm këtë, mos arresto atë tjetrin sepse ai është në pozitë. Jo, çdo njeri që ka. Jo, nuk po them këtë. Çdo njeri që ka vjedhur duhet me radhë, të lutem. Çdo njeri që ka vjedhur duhet të përgjigjet përballë drejtësisë dhe pa dyshim në 2025-ën edhe përballë votuesve. Por problemi është, dhe unë mendoj që kjo nuk e dobëson opozitën, por e fuqizon. Pse mendoj unë kështu? Me rastin e Sali Berishës. Sali Berisha për shkak sepse është në atë pozicion që është, për shkak sepse e di që nuk fiton dot kurr, po bën një rol destruktiv në opozitë. Pra, ka marrë përsipër të pengoj votimin elektronik, ka marrë përsipër të pengoj hapin opozitës duke votuar një sistem e mbytyn e listave, ka marrë përsipër të pengoj votën e diasporës, pra ka marrë përsipër të amnistoj ata që kanë vjedhë votat, kështu që për shkak të hallit ti personal, kthehet në një dëm për partinë vetë, për opozitën në përgjithësi, kështu që unë mendoj që kjo është një shans i jashtëzakonshëm, që të reformohen edhe partitë e vjetra, të vendosin të rinë në krye, të cilët nuk janë, as nuk mund të shantazhohen, as me atë që kanë vjedhur, as me atë që kanë bërë para 90-s, po janë të rinë pa kusure. Kjo do ja krijoj mundësinë që të gjithë të rinë pastaj të spektrit opozitar bëhen bashkë tezën përpara të ndryshimit. Zoti Shabani, lutem vetëm një pyetje të fundit Anesti se ka kohë që kërkon ta bëj. Po. Jo, për zonjën Mehmeta kam një pyetje. Nëse e kuptova drejt, SPAK-u ka bërë mirë që ka arrestuar çyrbjen dhe çyrbja është kriminal, ndërkohë ka bërë keq që ka arrestuar Ilir Metën pasi ishi pafajshëm. Nëse mund ta përkthejmë atë që that pak më parë. Jo, nuk mund ti, më vjen keq, nuk mund ti përktheni gjërat kështu, pasi ligjërata ime ishte shumë e gjatë, sesa ky përkthim që doni ta servirni pa ndonjë sens logjik në atë që unë thash. Ajo që unë po them është kjo, që SPAK-u, pse unë kam arsyet e mia të mendoj që SPAK-u është një vegël që po përdoret nga Edi Rama. Arsyet pse unë i mendoj këtë është për shkak të dosjeve për të cilat SPAK-u ka hetuar dhe për cilat ka dhënë vendime lidhur me politikën, pasi patjetër nuk po i hyr çështjeve me kriminal, nuk janë objekti kësaj bisede. Po të shikoni vazhdën dhe të shikoni dosjet me të cilat punon SPAK-u dhe kohën me të cilën SPAK-u punon, është e kuptueshme që po shërbej
vlerën politikisht, po ju marr tre raste. Rasti i parë është rasti i arrestimit të zotit Lefter Koka dhe të tjerë njerëzve të cilët lidhen me dosjen e inceneratorit, për cilës shumë palë në opozitarë marrin, kanë punuar shumë që të trajtohet, patjetër dhe Spaku. Është arrestuar, mori mandatin, e la mandatin pa filluar parlamentin dhe është arrestuar 2 muaj mbrapa. Çfarë do të ndodhte sikur ajo dosje, veprimet për ato dosje të ishin bërë 2 muaj përpara? Ne do të kishim një rezultat të ndryshëm zgjedhor. Dhe kjo patjetër që është ndikimi drejt për drejt në zgjedhje, sepse faktet ishin aty të dukshme, publike, i shikonin dhe i kuptonin njerëz se s'ka lidhje me drejtsinë, jo me ata që duhet merren me atë punë. U arrestua zoti Çyrpia ditën e diel dhe ditën e hënë bëhet një show me zotin Meta. Njëri arrestohet për përgjime në Sky dhe ECC për ndërtimin e tij. Nuk e dimë se janë vërtet akoma.